Ne do të ndajmë në këto momente një bisedë me studiuesin dhe analistin nga Kosova, zotin Agon Maliqi, që sapo është bashkuar me ne në studio. Kënaqësi si gjithnjë, mirëseerdhët. Mersi. Zotë Maliqi, përse është kaq shqetësuese për ju mosmarrja e një ftese të tillë për të qenë pjesë në samitin për demokracinë, kur edhe vende të tjera, mes tyre Serbia, Turqia, nuk e kanë marrë një ftesë të tillë, por edhe shumë të tjera? Çfarë tregon mospasja e një ftese të tillë? Tani kjo është një nismë strategjike, ju e përmendët edhe në hyrje, SBA-t, administrata Biden e ka bërë këtë kornizën e luftës së demokracive kundër autokracive si një prej temave qendrore të politikës së saj të jashtme. Dhe ju përmendët cilat janë dobit e përfshirjes në këtë nismë, nuk do të i përsëris ato. Për Kosovën është megjithatë ishte befasuese, ju them drejtën, mos përfshirja, për shkak se nëse shikohen kriteret mbi cilat mund të jenë përdorur për përfshirjen së jo të shteteve, Kosova futet në një grup shumë të vogël shtetesh, shumë problematike, me të cilat nuk ndan shumë karakteristika demokracisë brendshme, ta themi, sepse Kosova qëndron më mirë se shumica se gjitha këto vende, por edhe më mirë se disa vende që janë ftuar në summit në dimensionin e demokracisë së brendshme, të them mbajtjes së zgjedhjeve të lira, lirisë së medjave, angazhimit të shoqërisë civile. Pra, nga nëse si kritere janë marrë gjendja e demokracisë brenda shtetit, atëherë kjo duket si një vendim i padrejtë, thotë, sepse Kosova ka qenë një farformë shembull për një pjesë të rajonit të Ballkanit. Atëherë shtrohet pyetja nëse është përdorur një kriteri i dytë, i cili ka të bëjë me politikën e jashtme dhe të sigurisë. Dhe këtu me kam ngritur shqetësimin e unë, po edhe një pjesë e medjave dhe shoqërisë civile, por edhe partitë opozitare në Kosovë, sepse për SBA-t, të thotë, nuk mjafton thjesht të jesh vend demokratik brenda, por edhe të kontribosh në sigurinë evropiane, kështu. Dhe kjo mund të shihet si një lloj sinjali, i një lloj pakënaqësie apo një raporti të ftohur në mes SBA-ve dhe Kosovës, edhe një fond ndëshkimi, do të thotë, mos përfshirja Kosovës, sepse ta fusësh Kosovën, do të thotë, një shtet të cilin SBA-t kanë ndihmuar ta krijojnë. Në kategori me Vučićin, me Bosnjën, e cila është aty për shkak të Dodikut kryesisht, të liderit prorus të atyshëm, Lukashenkon e Bielorusis, Erdoganin dhe Orbanin, që janë autokratët kryesor të Evropës qendrore dhe të cilët janë armiq të interesave të strategjike të SBA-ve, kjo duket që, domethënë, është një ndëshkim shumë i rëndë, do thotë, ky lloj përjashtimi dhe arsyetimi i cili ka ardhur nga ambasadë amerikane në Prishtinë, i cili ishte përdorur si gjurmë diplomatike, do thotë, të tipit nuk ka. Një nga nismat amerikane fokusuar në avancimin e demokracisë, luftimin e korrupsionit, promovimin e respektimit të drejtave të njerëzit në mbar botën. Jo të gjithë partnerët mund të akomodohen në këtë nismë. Është gjurmë diplomatike për të, do të thotë, duhet të thonë diçka, nuk mund të thonë Kosova nuk është, besoj arsyet e vërteta nuk do i thonë. Kjo është një sinjal i heshtur, i pakënaqësisë së thellë, me, unë besoj, me qëndrimet e qeverisë së Kosovës në lidhje me politikën, sidomos atë rajonale dhe të sigurisë, do të thotë. Dhe ky është ndëshkimi ose forma e ndëshkimit. Pakënaqësi e Shteteve të Bashkuara, Departamentit Amerikan të Shtetit e Shtëpisë Bardhë, sa i takon marrëdhënieve të Kosovës me Serbinë, me qasjen e Kosovës për iniciativën Ballkan i Hapur, që në 2020-ën Kosovës ju kërkua që të marrë pjesë, përfshihen në atëherë quajmë në Schengen, sot Ballkan i Hapur, situata në veri të Kosovës, nga çfarë janë Shtetet e Bashkuara të pakënaqur me Kosovën? Tani procesi i samitit aty i prin Këshilli i Sigurisë Kombëtare, i cili është në shtëpinë e Bardhë, po aty besoj dëgjohen gjitha zërat, edhe Departamenti i Shtetit, edhe sepse këtë kontekstin e, do të thotë, betejës mes demokracive dhe autokracive, SBA-t e shohin edhe si çështje sigurisë, pra. Nuk ka të bëjë vetëm me demokracinë mendash edhe po çështje sigurisë. Unë mendoj që është një kombinim i këtyre faktorëve që përmendët. Kosova ka vite që i merr këto sinjale nga SBA-t, që duhet të tregohet aktor pak më racional në politikën e saj të jashtme, dhe ka një dozë frustrimi i cila gradualisht po rritet në SBA ndaj Kosovës. Ka filluar qysh në vitet 2014-15 me demarkacionin e Malizi, kur erdhën atëri sekretari i shtetit John Kerry në Prishtinë për ta bindur Kosovën, ta nënshkruaj dhe Kosova refuzoi. Pastaj erdhi edhe zoti Biden, i cili ishte nënkryetar, do thotë nivele më të larta erdhën për të marrë me ne. Vazhdoi edhe gjatë kohës administratës Trump, në Kosovë ato kohë u krijua një farë lloj diskursi publik që
kërkesat që vinin nga SBA ishin vetëm të ndërlidhura me administratën Trump, nuk kishin të bënin me interesa strategjike bipartizane amerikane. Ishte një pjesë sa ishte e vërtet, mirë po, tani duket qartë që interesa strategjike të SBA-ve ka një vazhdimësi, edhe të administrata Biden, edhe ato u përmendën këtu. Është çështja e qasjes e Kosovës ndaj bashkëpunimit rajonal, ndaj dialogut me Serbinë, por mos t'i harrojmë, ndoshta opinioni publik të në Shqipëri ka qenë më pak i informuar për këtë pjesë, ka qenë muajve të fundit edhe në diskutimi për Gasjellsin, i cili të cilin SBA-t donin ta financonin, i cili do të cilte gas nga Greqia drejt Kosovës. Ajo shihet si një nismë e rajonale e SBA-ve për ta ulur, do të thonë, varësinë e rajonit nga gazi i Rusisë, nismë të cilën Kosova e ka kundërshtuar dhe e ka refuzuar. Pastaj kemi edhe zhvillimet në veri, të cilat në gjatë kohës kur ndodhen, kishte debate se sa ishin të koordinuara ose jo me SBA-t në atë kohë, dhe tani kjo mund tjetë edhe një shenjë që ato nuk kanë qenë edhe krejtësisht të koordinuara me SBA-t, pra është një vargë faktorësh, sepse kjo ndëshkime është shumë i madhë, është shumë jo proporcional, duhet të kenë qenë një vargë faktorësh jashtëzakonisht kështu të akumuluar për të detyruar SBA-t për ta marrë këtë vendim. Ne pushim edhe pamje pak më parë të marrëveshjes së nënshkruar në shtëpinë e Bardhë në 4 shtator të 2020-s, por nëse kthehemi pak pas në kohë, ju e pat si mënyra e ndërtimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë përmes Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përmes Washingtonit zyrtar, si vjen kjo mungesë në këtë summit, kur Amerika ishte krye negociatore arritjes së kësaj marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike, por edhe të marrëdhënieve politike, diplomatike mes dy vendeve. Si e shihni sot pas dy vitesh, kur Amerika që ndihmoi në ngritjen e shtetit të Kosovës dhe pavarësinë e saj, sot i mohon pjesëmarrje në një summit të tillë, që ndoshta shumë e kanë diskutuar që është thjesht një summit virtual, por që pas ka një tjetër peshë. Pikërisht, do të thonë, Kosova ka shumë probleme të qasjes në mekanizma ndryshme ndërkombëtar, sidomos ato ku në Kombet e Bashkuara ose këto ku ka shumë vende që nuk e njohin dhe të përjashtohet nga një nisje strategjike ku SBA-t kanë rol pris, kjo është ajo që është risi dhe që është e rëndë. Mendoj se e përmendët shumë me korekci marrëveshjen e Washingtonit në Kosovë, qeveria e sot me ka pasur një diskurs jashtë zakonisht problematik lidhe me atë marrëveshje. Marrëveshje cila nuk ka pasur në thelb çështje shumë problematike për Kosovën. Do thot, aty pikërisht aty parashihet që Kosova dhe dyja palët të bashkëpunojnë në çështjen e energjisë, sigurisë energjetike në rajon, dhe këtu përfshihet projekti Gasjellës, aty parashihet kundërvënia ndaj Rusisë dhe Kinës. Dhe SBA-t në farë forme, dhe këtu do të përmbyllja, janë në një fazë ku nuk mund të përshtaten vetëm kërkesave të Kosovës. Interesi tyre strategjik është të mbyllin qështet e sigurisë në rajon, dhe këtu ato e kanë edhe një loj mirë kuptimi, që është pak problematik për Kosovën, për Serbinë, ata e kanë, për sigurinë e bërgjësme rajonale, për ndikimin në Rusë në Serbi dhe Kinezë në Serbi. Dhe në këtë kontekst, Kosova rizikon që atë mbështetësin e vetë matë matë ta largoj, duke insistuar që ta detyroj SBA-t, t'ja diktoj një farë forme SBA-ve politikën e vetë rajonale. Dhe këtu mendoj që qëndron acarimi kryesor, sepse SBA-t qka ato kanë bërë, edhe me marrëveshjen e Washingtonit, por edhe me nisma si mbështetja për Balkanin e hapur, është që po mundohen të hapin mekanizma, mënyra se si t'i ndihmojnë Kosovës të dalë nga pozita në cilën është. Ndërkohë në Kosovë, gjitha këto po përjetohen si kërcnime, do thotë. Gjithçka është kërcnim, është imponim. Dhe me këtë qasje, Kosova një farë forme po e shtyn SBA-n prej vetës, dhe ne po e shohim edhe nga gjuha e zëvendës sekretarit Escobar, i cili flet për Serbinë si vend partner, si vend me cilin SBA-t po përrisin bashkëpunimin. Pra është një moment shumë i rrezikshëm në marrëdhëniet Kosovë-SBA, ku Kosova me një farë lloj kërnejësie më të madhe se ç'duhet, po i shtyn SBA-t prej vetës, ndërkohë që nuk gëzon mbështetje, nuk ka ku tjetër të mbështetet, përveç ndoshta Gjermanisë në Evropë dhe Britanisë së Madhe, e cila vazhdon ta ketë një farë lloj mbështetje, po e cila është e pamjaftueshme për sfidat që kemi përpara.
Çfarë do thotë për ju heshtja e institucioneve të Kosovës? Nuk ka patur përgjatë kësaj jave të fundit një reagim nga presidentja Osmani apo edhe nga kryeministri Kurti? Ka reaguar vetëm ish kryeministri Hoti, i cili thotë se mungesa e ftesës besohet se reflekton nivelin e marrëdhënieve të SBA-s me Kosovën. Është kjo një shuplak, mund ta quajmë kështu, për qeverinë e Kosovës? Çfarë do thotë? Duke ju referuar edhe faktit që përgjatë këtyre muajve në pushtet, pra nga zgjedhjet e 14 shkurtit, nuk kemi parë një vizitë zyrtare të Zotit Kurti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ashtu të zonjës Osmani, takime të nivelet të larta edhe gjatë vizitës së saj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është Kosova sot në një cikël të mbyllur, në një cikël izolimi, nëse mund ta quajmë, të paktën në raport me SBA-t? Është, kjo është vërtet, do thotë u bën sa muaj tani që qeveria re është në fuqi. Takimet në nivelit të lartë, ta zëmë në shtëpinë e bardhës, në departament qëtë me sekretarin e shtetit, janë të vështira në këtë fazë për cilin do shtetë madhë, lërëma për Kosovë. Edhe takimet tila ose biseda telefonike ka pasur vetëm për çështje pak më specifike, ta zëmë çështje afganëve, ku zëvendës prezidenta Kamala Harris bisedoj me prezidentën Osmani, dhe sekretari Blinken e falenderoj Kosovën në telefonat me zotin Kurti, do thotë ajo ka qenë specifike me atë çështje, domethënë. Dhe bashkëpunim ka pas vetëm te departamenti i mbrojtjes, i cili ka pritur zyrtar të ministrisë tonë dhe bashkëpunimi aty është ka vazhduar. Dhe kjo ka qenë një vazhdimsi edhe më herë, domethënë aty nuk ka problem. Te çështja e FSK-s, SBA-t janë të përkushtuar të ndërtimin e FSK-s, të shohin në aspektin ushtarak Kosovën si aleat. Politikisht ka një ngjecje dhe një bllokim, le ta quajmë, dhe mendoj që sinjali është që Kosova duhet të si do ta përshkruaja, duhet të kthehet në aktor më racional në politikën rajonale, dhe të bashkërendohet me SBA-t rreth sfidave që janë përpara nesh. Çfarë do thotë më racional? Më racional që nismat qendërmere, qoftë në veri, qoftë në lidhje me kornizën e re politike në Ballkan, që po pritet të thotë Kosova të bëhet, të bashkërendohet me SBA-t dhe të marrë pjesë dhe të formësoj këto nisma. Pra, të mos ta vetë përjashtoj veten dhe të mos mundohet të imponoj gjëra që nuk ka as kapacitet të bëjë e vetme, do thotë. Dhe unë mendoj që ky është mesazhi, të bashkëpunoj edhe për çështjet e sigurisë energjetike. Pra, mendoj që këto janë pak a shumë mesazhet dhe mesazhi është që ju mos kërkoni ndihmë nga ne në farë forme. Kosova ka nevojë shumë për SBA-t, për shumë nisma, shumë çështje, pazojmë në çështjen e njohjeve, sidomos me vendet e 5 vendet e BE-s që nuk njohin Kosovën. Ky është një lloj sinjali që nuk mund të prisni asgjë nga kjo administratë, për sa kohë që nuk ndryshoni çështje në këto politika të sigurisë dhe politikën e jashtme. Mendoni se të njëjtin cikël të mbyllur apo të njëjtën politik izolimi po ndjek edhe në raport me Bashkimin Evropian? Kosova. Aty është problematik tjetër, me vende kështu marrëdhënie dy palëshe tasë me Gjermaninë raportet duken shumë më të mira. Në BE pengesa e megjithatë mbesin 5 vendet anëtare që nuk e njohin, të cilat e kanë kthyer pozicionin e BE-s nga pozicion neutral ndaj statusit në pozicion, do të them, favorizues ndaj Serbisë, do thotë. Një farë forme politikën e BE-s po e diktojnë ato 5 shtete e jo ato 20 e sa tjera që e njohin Kosovën. Dhe kjo raport asimetrik e bënd të pamundur Kosovën që ta imponoj vetën në dialogun e Bruxellit. Sepse e kemi pa, sa e që Kosova ka ndërmandur një nismë në, ta zemë në veri ose që qështën e targave, reagimet e BE-s janë gjithmonë jo proporcionale në kritika ndaj Kosovës se sa ndaj eskalimeve të Serbisë. Dhe, dhe thonë, në nivel të BE-s edhe aty vazhdojnë mbetet shumë problematike qështja e vendeve që nuk në njojnë. Dhe ajo është një derë në të cilën SBA-t mund të na ndihmojë në fazat vijuese, dhe pa atë derë ne i kemi dyert mbyllur edhe në Europë, edhe mos flasim pastaj më gjë. Prisni një autokritik, le të themi, nga Zoti Kurti në këtë rast, meqense ka thënë se do të jetë ai që do të kryesojë dialogun edhe në raport me Serbinë në Bruksel. Kosova është jashtë Open Balkan dhe zotohet se nuk do të përfshihet në të mbetet në këto momente pa mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, partner kryesor i saj, me Rusinë që fshihet gjithnjë më shumë pas Serbisë, duke ndikuar edhe në fuqizimin e rolit të saj si lider, le të themi, në vendet ndër vendet e Ballkanit Perëndimor. Si mbetet Kosova?
Vendet aleatet Kosovës nuk kanë çfarë shumë të bëjnë të ndëshkojnë Kosovën, kuptimin e Kosova nuk është pali cila do të përballet me sankcione, do të tazojmë të gjëra. Mjafton kjo gjendje tanish me Kosovës është ndëshkim i mjaftueshëm, do thotë Kosova do të injorohet. Se si do të reflektojë zoti Kurti ndaj kësaj situate, është e pak e paparashikueshme, ai është një politikan mjaft i paparashikueshëm në këto beteja ideologjike sidomos. Un e shoh ato si një lider i cili edhe mund të shkojë deri në fund të kësaj pune, çfarë do të qoftë kostoja elektorale. Këtë e ka dëshmuar edhe në të kaluarën. Pra një fillim konfrontimi, thellimi konfrontimit është i mundshëm. Në këtë kontekst roli ndoshta qëndror më të rëndësishëm është edhe prezidenta Osmani, e cila për shkak të prapavijes politike për cilës vjen LDK-s, megjithatë ka një këndvështrim ose bot kuptim pak më ndryshe për sa i takon marrëdhënieve transatlantike. Edhe qëndrimet e saj rreth çështjes së gazjellës për shembull kanë qenë më kritike në raport me qeverinë. Lista Guxo, së cilës i ka prirë zonja Osmani, cila është pjesë e qeverisë tani, i ka një numër deputetëve në kuvent. Unë nuk po them se mund të ketë ndonjë çarje, besoj që kjo qeveri do të vazhdojë. Por mund ta shohim ndonjë një lloj aktivizmi më të madh të deputetëve të caktuar, zonjës Osmani, madje edhe të kryekomendarit Konjufca, i cili edhe ai u deklarua për këtë çështën e samitit, tha Kosova do të shkojë mundësi të si të përfshihet vitin tjetër e gjëra të tilla. Shpresoj që nga brenda do të vinë ta zërat e arsyes, të cilët do ta kthejnë zotin Kurti dhe Kosovën në binarët e vet më tradicionale në politikën jashtme. Nëse nuk do të kishit reaguar ju, flas për analistët, për gazetarët, çfarë do të kishte ndodhur me këtë çështje? Referohen faktit se nuk ka patur jehon për vendet e tjera, të cilat nuk do të marrin pjesë në këtë samit. Përse për Kosovën është kaq e rëndësishme pjesëmarrja në të? Po ta them, ne që jemi edhe pjesë shoqërisë civile që merremi me temat e demokracisë, do thotë në Turqi është vështirë, njerëzit reagojnë ose të habiten sepse s'po merr Turqia pjesë, sepse Erdogan e ka krijuar atje një shtet të thellësisht autokratik dhe është krejtësisht e arsyeshme pse mungon për shkak të demokracisë së brendshme. Njëjtë edhe me besoj edhe shoqëria civile në Hungari, në farforme ata edhe besoj edhe janë të lumtur që Hungaria nuk është ftuar sepse kjo është konfirmim për kthimin e Hungarisë në një autokraci. Për ne, siç thash, është qetësuese sepse Kosova nuk meriton të mos përfshihet për shkak të demokracisë vetë brendshme, edhe orientimit të vetë të popullit të Kosovës properendimor. Por me sa duket po përjashtohet për arsye që s'kan bëjnë me atë që është interesi i qytetarëve dhe vullneti i qytetarëve, dhe as me nivelin tonë të demokracisë, por ka të bëjë me qëndrime specifike gjeopolitike të qeverisë Kosovës. Dhe do të shohim se çfarë do të ndodhë deri më datat 9 dhe 10 tetore nëse do të ketë reagime në vijim. Zoti Maliqi, faleminderit që ishit me mua në studio. Ishte kënaqësi. Faleminderit.